kishim këtë frikën që orë a do mësojnë njerëzit i përdorin. Kjo është koment i përgjithshëm, koment për ligjin tani, për këtë. Nisur nga shqetësimi juaj, pra që ti japim mundësinë presidentit edhe ke këto që janë me pak numra, ti bëhet mundësia për të dhënë, sepse ai që me drejt ju thoni, ke 2 10% që bie 02, pra praktikisht nuk jep. Atëre mendoj ta ndryshojmë ndryshe. E bëjmë jo më pak se 1. Dhe automatikisht ti, pra kur ka pjesë nën 1-shin, automatikisht ai merr 1. Po, kur e, kur 10% që është nën 1. Të vazhdojmë me nenet e tjera me që pa bërë komente, se do edhim do e lëmë për në fund. Me që kush dakord me nenë 23, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 24, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 25, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 26, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 27 ka koment, kush dakord me nenë 28, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 29, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 30, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord me nenë 31, pro kundra abstenim miratohet, kush dakord nenë 32 ka koment, nenë 33, pro kundra abstenim miratohet, nenë 34, pro kundra abstenim miratohet, nenë 35, pro kundra abstenim miratohet, nenë 36, pro kundra abstenim miratohet, nenë 37, pro kundra abstenim miratohet, nenë 38, pro kundra abstenim miratohet, nenë 39, pro kundra abstenim miratohet, nenë 40, pro kundra abstenim miratohet, nenë 41, pro kundra abstenim miratohet. Ju faleminderit. Në lidhje, zoti Xhaferi ka komente për parimet e përgjithë të nenë 3. Po prap, jo, një nga një dhe të vazhdojmë se... Po... Ti bëjtë gjitha komendet apo vetëm për treshin? Për treshin ta edhe në votim që të vazhdojmë. Jo, tek neni 3 është problemi i shpërblimit financiar. Tek neni 4 të i ligjit të 2013-ës, parashikohet dhe shpërblimi financiar. Është e kuptushme që dekorata është nderimi më i madh që mund të bëhet, por që ka pasur parasysh ligjvënd si atëherë në 2013-ën që ka parashikuar shpërblim financiar, që kjetë parasysh sot që është hequr shpërblim financiar. Se si do që tjetë, mendoj që kur i bashkangjitë dhe një shpërblim financiar, qefi të bëhet. Nuk e di si ke prasime është menduar të... Kush ka kjo logika atërshme, kush është logika e tanishme? Faleminderit, zoti Lam. Me thëtë të drejten, logika e... që ose do bëni pak historik, logika e lënjes e shpërblimit financiar tek ligji vjetër, derivon nga ligji 96-ës, derivon nga ligji i 81-shit i Ramizalis. Jo në kuptimi negativ i Ramizalis, a ishte ligji i kohës. Pra që e lidhe edhe me shpërblim financiar, por kryesisht e lidhe në titujt që ku kështë ndodhur o humbje jetë, do të ne kishte o për humbje jetë, se do mbaje familjen, pra për ndihmuar familjen, ose ke nën heroin që kishte, megjithëse ka shumë fëmijë, shoqëronte. Pra, është një reminiscencë që vjen nga një sistem tjetër dhe është transmetuar në të dy ato ligje. Unë bëra, ndoshta nuk e di, e mbarova herën e kaluar një shpjegim ku që ju thash që në disa vende e kanë të kundërtën madje që presidenti vetëm t'i jep të bën dekorimin, pra t'i jep dekretin dhe shenjat e urdrit, shenjat e dekorimin, pra vetë medaljen, duhet a blenë.